Kosova do përfaqësohet tani nga institucionet dhe zyrtarët e saj në marrëveshjen për tregtinë e lirë të vendeve të Evropës Qendrore pas një vendimi të Komitetit të Përbashkët të CEFTA-s për të pranuar kërkesën e saj për rishin e unikut. Nga roli përfaqësuesit, Ministria e Industrisë, Sindërmarrësit dhe Tregtisë së Kosovës Rozeta Hajdari tha të mërkurën në konferencë për media se në takimet e komiteteve të përbashkëta, Kosova do përfaqësohet nga institucionet e saj edhe pa prezencën e unikut. Mirpo është kjo shenjë se tani është koha që bëhet të largohet dhe sanksionet e vendosura ndaj Kosovës. E për këtë çështje në një bashkëbisedim foli publicisti Emin Azemi, së pari i vlerësoi si pozitiv rikthimin e Kosovës në CEFTA, derisa tha se kjo tregon që politika e vendit ton nuk është e ngurtë në vendimarrje. Kosova ka përmirë që ju ka rikthyer CEFTA-s, një gjest që tregon megjithatë politika kosovare nuk është as e ngurtë në vendimarrje, sidomos në raport me temat që kanë të bëjnë me Serbinë, siç është perceptuar edhe pas here. Krahas saj publicisti shtoi se zhbllokimi i CEFTA-s dukshëm. Ai lecon pozicionin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, ndërsa tani bëhet për shkak që mund ta ndihmojë në heqjen e sanksioneve. Besoj që gehapi i Kosovës do të mirëpritet në Bruksel dhe kjo mund të jetë arsye që leadershipi i ri i BE-s tashmë me dashamirësi Kosovën. Zhbllokimi i CEFTA-s dukshëm ta lecon pozicionin e Kosovës në arenën ndërkombëtare, ndërsa për Brukselin kjo mund të jetë një alibi e fortë për t'ia hequr sanksionet Kosovës, përfundoi Emin Azemi.